Që nga parahistoria e deri më sot, në këto hapësira kanë jetuar njerëz dhe popuj të shumtë, të cilët kanë ngritur kulturën dhe traditën e tyre. Kosova, si vendi cili ka ofruar kushtet e mira për jetesë, ka qenë joshse për shumë civilizime, të cilat janë ngritur dhe shuar pikrisht këtu. Ky është rrëfimi për Kosovën dhe njerëzit e saj. Në zonën më lindore të fushë Kosovës, ne arritëm të gjejmë kulturën dardane të mirëfillt. We have here a proof of the presence of Paleolithic in Kosovo. Pra, edhe se ka kalu afër 1000 vjet e më tepër, nuk u harru vendi I stërgjyshëve. Mund të konstatojmë që kanë një kontinuitet që këto troje kanë qenë të banuar nga popullësia iliro-arborore gjizirë shqiptarë. Kosovo is part, is a central part of the Balkan area. There is much to be discovered here because archaeological research is just starting. We know of many Neolithic sites that produced beautiful pottery, but we don't know very much about how people lived, what are the settlements here, when people arrived here for the first time. But we know from Bulgaria that anthropoid beings, what we call pithecanthropians, pre-Homo sapiens, already were present in the Balkans 1.5 million years ago. Jemi këtu në fshatin Ujmir, I cili me këtë martim njihet që nga mesjeta. Këtu, në këtë vend banim, ka dhe disa kisha të hershme të mesjetës, por me gjas këtu ka pasur dhe është zhvilluar edhe jeta brenda këtij lokaliteti, por padyshim masterpiece I këtij vendi është gjithsesi emërtimi ujë që llogaritet të jetë termi I pari për bashkët I Homo sapiensit. There are traces of human people coming here, living here and hunting at first and then developing food production. This piece of antler, which has been perforated by men, and this is heavily fossilized. That means that this piece is more than 12,000 years old. Because this kind of fossilization cannot be Holocene, it must be Pleistocene. So we have here a proof of the presence of Paleolithic in Kosovo. Në historinë etnogenezës së popullit ton, janë ilirët, arbërit e mesjetës edhe shqiptarë. In Romania, there are Paleolithic cave paintings. And this means that something like that can be found all over the area. In the Upper Paleolithic, there was a very developed culture here. We have a wonderful documentation of even early way of thinking, early traces of graphics at Batyokiro in Bulgaria and in other places.
And the fact that so far nothing of that sort has been found in Kosovo, it doesn't mean that it doesn't exist here. It means also or that not enough research has been done. These people lived off hunting. They were moving around, living sometimes in caves and rock shelters. Sometimes they were making just huts near rivers. Usually they like to be near water. And so life developed in the Balkans from very early times. Më shumë gjysmë në shekulli kanë bërë kërkime intensive në territorin e Shqipërisë, janë bërë kërkime në territorin e Dardanisë, Kosovës, por edhe kërkimet janë bërë në trevën e ish Jugosllavisë, domethënë kanë parasysh Bosnjën e Hercegovinë, Malinezi, të gjitha këto e plotësuan këtë këndvështrim, këtë indicie të burimeve të historike, por edhe atë pjesë të të rëndësishme të Ballkanit perëndimor. Tumat janë monumente mbivarrezore karakteristike për kulturat dardane, përkatësisht ilire. Në të zakonisht është varrosur paria fisnore. Tumët mund të gjenden të vetme apo edhe në grupe. Për herë të parë shfaqen në epokën e bronzit të hershëm, ndërka që shtrirja më e madhe e tumave gjendet në epokën e hekurit, të cilës i takon edhe ky nekropol tumular në fshatin Lashticë në afërsi të Gjilanit. Tumat janë shumë të pasur, janë të fundit bronzit epokës hekurit, kryesisht tumat romajt, gërmuar nga specialisht shumë të mirë të bëhë garadit ndër profesorët edhe të Prishtinës, ishte Jovan Glishik, ndërgat arkeologët e rinë që nga shëkjëronët edhe ishte dhe kolegu im Kemal Luci. Kena punu afer një muaj gjysë, vitin e parë, 1980, dhe u zbulu tume e parë, se ja ka dhonë do rezultate shumë të mira dhe të kanëshme për ne. Jena të kënaqur jo vetëm për shkak materialit, cili o gjetë në tuma, por edhe përshkak një paracitje historiografis të Dardanis të ljasht, Kosovës së sotme, për shtetin tonë. Si pas studimeve të autorve, rafshit duka gjinit, tonë, sepse tumë të romajt i takojnë rafshit duka gjinit, si që dini, dajnë dy pjesë, rafshit Kosovës, fush Kosova dhe rafshit duka gjinit, thanë janë kulturi lirë mirë fillët. Është kulturi lire. Të atërisht, ata nuk kishin si të mohonin, por bën të kundërtën, pohuan që Romaja është i lire, do me thënë rafshi duka gjinit, dhe përjashtuan fush Kosovën. Tu ishte të mom tendenca vun ku fit e kjafe dule, si që din, do me thënë, që ndajnë dy etni. Pas hullumtimeve në tumen e madhe të Romajës, kafrë Prizrenit, 73-4, du një teori pse edhe në parahistori Kosova ka qenë endame, edhe quin qatë kultur varianta drilon, ose varianta e drinit, ku ndohet rafshi Dugajinit prej rafshit Kosovës. Pse materialin ma tipik i kësaj periude, cili o gjithë diri të viteve 70, është në Shirok, Dibishak, Romaj. Dhe në rethine Kuksit. Por pas hullumtimeve të Lashticës, kjo teori bjen në ujë, se mu nuk vlen kjo teori, se Lashtica, vareza tumulare të Lashticës, kjo nekropol i madhë, na tregon se e kena një kultur për bashkët në tërë teritorin e Dardanisë, ose Kosovës sotshme, se materiali është
identik. Shpesh her historia e Kosovës është paraqitur në mënyrë jo reale nga historian, institute dhe politika. Kosova ka pasur edhe periudha të gjata të stabilitetit dhe prosperitetit, raporte të mira me të tjerët. Ajo ka dhënë shumë dhe ka marrë natyrisht shumë nga të tjerët. Në vitin 1980, në bashkëpunim me Universitetin e Prishtinës, Instituti jonë arkeologisë të kërëjoj një ekspedit, një projekt të përbashkët kërkimesh në Kosovë. Me një kusht që të drejtën e botimit ta kishin vetëm pala kosovarë. Në edhe ne si autor të punonim, por jo të kishim drejtën e interpretimit, do më thënë autor. Këtu ishte çështja. Por ne e pranuam me kënaqësi. Unë stafi ishte dhe drejtimin e profesor Selim Islamit, ishte profesor Skënder Armali, isha dhe unë, dhe arkeolog Aristotel Koka. Duhet ta kujtoj vërtet si një ngjarje të rëndësishme momentin e vendosjes së gërmimeve edhe rezultatin. Unë isëm grupi, jo anglishi që ishte nga muzeu, enti i Prishtinës, enti krajnor, edhe përfaqësues nga ministria, një grupi madh, shkuam ne kërkuam që të bëhen gërmime në fush Kosovë, sepse tham, rafshi duka gjeni dhjet, atëherë të kërkojmë. Jovan Glishiki, ta e kini kotë të është nuk ka zgjë, dhe insistoi shumë që ne të mos bënim gërmime në fush Kosovë. Dhe kështu, loja me tension të lartë zhvillohej në terrenet mbi rënojat arkeologjike të së kaluarës, mbi nekropolet e Llashticës, nga grupet të përbashkëta nga Kosova, Shqipëria dhe Serbia në bazë të një marrëveshje të bashkëpunimit kulturor në mes Shqipërisë dhe Kosovës, ndërsa që po tezin e fundit do të tërheq historiani Zef Mirdita. Tham do shkojmë në zonë e Gjilanit, pra shkruam në atë fshatin në Llashticë për t'i parë tumat. Tumat janë kodërvare, këshu me dhe 3-4 metrë larësi, 20-30 metrë, diametër paka shumë, ishin 6 copë, nga to të ruaj, të ruaj nuk ishin të mëtuar, i pam, i thash profesorës, ne kemi një proverb, i thash, në netrimit, ja qa, ja qesh. Ne do provoj fatin ton të ngërmojmë. Arkeologu do të provoj dhe të shojmë. Dhe me këtë laf, si thuash, teritori endit të Prishtinës, që do në nëshkruan dhe të lejen, e vendosi, ishte një akt goxha i guximshëm, dhe lejoj të gërmuash, dhe gërmuam në Llashticë. Një dit, dy, po thom tre, katër, gjithë një tension ishte, duhet ta përshkruaj këtë. Ditën e 10, ne na doli një varë, një skelet paka shumë, edhe një enë. E hapëm atën, e pam, dhe u kënaqim pa masë. Ajo ishte një enë që thomi ne me dy vegjë. Është njësoj si të gjitha enët që kemi gjetur ne në zonën e Kuksit, në zonën e Matit. Dhe ne quajmë kulturë e Matit këtu, sepse në Mat është zbuluar, për e të parë këshu marë e emrën kulturat, si që është në Glasinacin në Bosnjë me ratë. U kënaqim që gjetëm një objekt të mirë fillë si që ishte në Romaj, do mesë që ishte gjetur në Romaj nga vetë Glishiki. E muluam, se ishte mas gërmimit që të mos dëmtojsh, do vinim nesë ta shikonim. Erdi dhe profesor Zefi, erdi dhe Glishiki, eftuam sa i vit dhe her pasere, e hapëm atë. I tha, qa kulturë është kjo, i tha Glishiki. Është kulturë matë, tha Glishiki, sepse ishte objekti. Zefi ju e përgjikë, matë, që andonë, matë në shahë, dhe këshu këthyekë, sepse a i pranoj që kjo vazo ishte si në Romaj, si në Kukës, si në matë, dhe ishte kulturë mati, dhe do koncidoj fjalla matë me matë në shahë, dhe vetë Glishiki e pranoj që a i e kje kulturë mati. Pra në zonë më lindore të fushë Kosovës, ne arritëm të gjejmë kulturën dardane të mirëfillë. Dhe kjo ishte një kënaqësi e jashtë zakonshme për atë arritje që provuam me fakte arkeologjike që edhe fushë Kosova ishte i lire. Por atërë në basë një bashkëmunimit mes Kosovësve, Shqipërisë,
u bo një ekip e përbashkët, që dhe afloj me punimet në tume numër një. Gjatë këti bashkëpunimit u hullëntu vetëm edhe një tum. Këj bashkëpunim u ndërprej të dhe të njëten, përshak edhemi arsyeve politike, situatës politike në atë konë Kosovë, por hullëntimet vazhduan edhe 3 vjetë më rarë, të dhe të njëten, të dhe të dyten, edhe para 5 vjetëve prapë. Ashtu se për këtyn me non tumave të evidentume, jo në hullumtu deri me tani 6 tuma. Tumat për herë të parë në fshatin Llashtis të Gjilianit të Karadakut, jo në evidentu 1979-ën gjatë përnjohjes rekognosimit të terenit ekipit arkeologëve të Muzeut të Kosovës për të bo një hartë arkeologjike. Kërkimet të një pak më të vonuar në trevën e Dardanis, Kosovës. Kosova si pjesë qëndrore e Balkanit, Dardania e dikurshme, do të bëhet një arenë luftës virtuale në mes sërbëve dhe shqiptarve për interpretimin e faktografisë historiografike, e cila deri më atëherë favorizonte interpretimin e politikave kulturore sërbe për arsyetimin e aneksimit të Kosovës. Pas luftës dytë botërore, u përqendrua në kulturat tjera, do me thënë, kultura ilire nuk u lavërua, nuk u kërkua, është e qartë u ishin synimet e politikës Jugoslave, por nuk metën do të jashtë vëmëndjes monumentet të rëndësishme, për shëmëll, Ulpiana naturisht ishe kjënër e kërkimeve, sepse ishe qytetërim që nuk lidhesh me problemet etnike dhe me problemet përkatësisë, u ishte si që arkeologia së është jashtë politikës, sepse është pjesë e historisë dhe çdo pushtus ose çdo drejtus e përdor herashtu dhe herashtu si pas rastit vetë. A beginning of a sort of political entities of different tribes speaking the same language, making the same kind of pottery that were gathering together, sharing the destiny of the site, and in case of invasions and so on, they were putting their strengths together to defend their territory. So we have, perhaps already in the Neolithic times, the beginning of the concept of nations, of people having the same language, the same culture, the same traditions, the same beliefs that were protecting themselves from outside. A cooking pot from the Iron Age, they used to cook meat and vegetables together, you see. What did not happen in the Neolithic times, they had a different kind of food, and they adapted all the time the shape of the pottery to the kind of use they were making with the pottery, you see. In this period, the early Neolithic times, these were just for liquids, for drinking, you see. And here it is for more substantial food, because in this period they were doing meat on the fire, and vegetables on the fires, and sometimes also cooked, but the bowls were just to do some drinking. And we think that in already Neolithic times they were doing some alcohol, some sort of beer, and there are big objects like that that were used to fermentation of to produce some sort of alcohol out of fruits or spontaneous fruits or other things they had. So by looking at the shape of the pottery, we learn very much about the way of life of the people. In this period,
besides the very rich findings of statuettes, beautiful figures of ancestral mythological beings and just other identities to be worshipped. This is Vinča. Vinča, yes. And you see, there are some interesting things here. You see that yes. It is the dress. A kind of dress that emphasized the sides. And of course, this is a chair and the legs were coming here. And the face is usually disproportionate, is bigger in proportion of the body. Yes. And all these signs here are symbols. They are messages saying beauty, respect, honor, all sorts of symbols are, yes. And some of these Vinča figurines have a very complex group of symbols on the body. You see, this is what gives magic to the object because of the holy words that they have written on it. There are other expressions of culture, like the megalithic culture, that are very present here because these standing stones and dolmens and so on are visible on the ground. But also they have not been studied enough, and we should know more about this kind of culture, which is typical of this area, and which probably was the beginning of a special identity of this area, of creating some of the traditions that are still surviving today and that make this area a sort of ethnic entity. Yes, of course, it is thousands of years before the present religions existed. It was thousands of years before the present boundaries existed. But already 5 or 6 thousand years ago, there was a beginning of a formation of ethnic groups all over the Balkans, not just in Kosovo, which are at the roots of the present identities. Afër lokalitetit antik të madh Ulpianës është hulumtuar një tumb në përmasa shumë të mëdha, afër 3 metra e lartë, 33 metra me diametër e madhe, edhe kur fillu mu punu aty, o me du se është tumë para historike. Por, së më me thonë për fatë keqë që s'ka dalë para historike, ndashtë edhe për fatë mirë, se o bo një përjashtim, ku o qëtë vetëm një borë, i ndërtumë në thëllësi, pra në 3 metra e 20 thëllësi, i ndërtumë me material për dhe stromake. Nekropoli shumë i madhë, tumular i fshatit Voljak, ku së bashku me tumat e Voljakës dhe tumat e Përqeves, paraqesin një ndër nekropolit më të madhë, ndoshta kisha me thonë në Balkan. Aktualisht numërohen mbi 200 tuma në atë zonë, në afërsitë të qytetit e Klinës. The burial under tumuli started in the Neolithic, with the Kurgan culture that went on into the Bronze Age, but the habits of having tumuli to cover tombs went on until the first millennium BC. And sometimes we find it again in the Middle Ages. So it is one of these traditions that have 6,000 years of age, and some of the even present day burial grounds, cemeteries, have little tumuli on the graves. So it is something that started quite early, but it's a tradition that persisted for a long time. Në mesjetën e hershme,
tumat parahistorike prap shfrytëzohen për varimin e popullatës autoktone vendase. Pra, edhe se ka kalu afër 1000 vjet e më tepër, nuk u harru vendi I stërgjyshve dhe ato ripërdoren prap për varim në mesjetën e hershme. There are some ethnic problems that have been discussed by scholars in the last 100 years, where all these people were coming from. And we now know that there are three different movements, major movements of people. One coming from Anatolia, from the Near East, and penetrating into Europe. And it is believed that they were the first agriculturalists, the early Neolithic people before the Starchevo culture, the earliest waves of Neolithic people were coming from Anatolia. There is a second wave that comes from the East, from the Russia, from the from Asia. They penetrated into the Volga area along the Red Sea, the Black Sea, and arrived to the Balkans. And the third movement is from the Mediterranean, from the Adriatic Sea, penetrating inside the area. So the Kosovo is just a joining place where these three movements met. And I think that for that reason, the study of the archaeology of Kosovo is very, very important for the knowledge of the entire region, and that more attention should be dedicated to it. Tani kohëve të fundit është duke bërë një revolucion shkencor, kisha me quajtë më sakt, sepse janë duke marrë kampione të shumta të DNA-së dhe duke bërë krahasime I madh I një lëndë skeletore të shumë periudhave kohore dhe të shumë nekropoleve. Dhe mbi bazën e informacionit që fitojmë nga kjo metodë shkencore, ne mund të konstatojmë se riciklimi I gjenetik vazhdon edhe me vonë dhe ato dhona që janë të njëjta si të skeletet themi, të periudhës ilire, si të skeletet të periudhës romake, si të skeletet të periudhës mesjetore, mund të konstatojmë që kanë një kontinuitet që këto troje kanë qenë të banuar nga popullsia iliro-arborore gjithësisht shqiptare. Bring to life monuments like this kurgan, big graves, like other things that can be excavated, exploration, exploring every cave, seeing if what is found in these caves, and this can keep young people busy. This can be a very useful employment for young people, and this can be also a tremendous resource for developing tourism in the future. So it would be very wise to invest on archaeological research in this area. Burimet e shkruara janë shumë të kufizuara, burimet janë fragmentare. Është Polibi për shembull që I përmend që në shekullin 6 para erës së re ilirët. Edhe kjo nuk është pa vlerë, po ose më mirë të themi është indicie e parë e shkruar që ilirët janë në shekullin 6 para. Atëhere, kur flitet se këta kanë hyrë në histori, presupozohet në mënyrë të pa diskutushme që ata janë këtu shumë e shumë shekuj më përpara. Pra, përfshihet në kuptimin arkeologjik epoka e hekurit, edhe çështja shtoresh që bëhet që ka ndodhur në epokën e bronzit edhe më tej. Ilirët janë krijuar këtu në vëndas në këtë proces 2000 vjetë përpara e 1000 vjetë për procesi nuk është me një shekull e dy, po është një proces I qatë, dhe u bënë pjesë e këtij qytetërimi. Historia njohu qytetërimet e tjera, në e thënë, si që ishim në kufit e qytetërimi Kretë-Mikenas, ne ishim në kufit e qytetërimi Helen. Pra, në
lulzimi helen ishte në periferi dhe themelimet e kolonive në brigjet e Adriatikut, të Durrësit antik, të Apollonisë, të Orikumit, janë një fazë tjetër të raportit të Ilirisë me botën greko-romake. Si që po e sheni, këtu është amfiteatri romak i shekullit të 4 të erës, i cili mund në rëfej vetëm një epizod të historisë dhe asaj që ka ndodhur për gjatë shekujve, përplasjeve, pushtimeve dhe civilizimeve. Sot këtu sërish janë kthyer banorët e parë, të cilët ishin të shtrënguar që tjetonin në male të thella për të mbrojtur identitetin dhe qenjen e tyre. Arkeologjia jonë në këtë kuptim e ka parë, në këtë kuptim, në kuptimin dhënie marje qytetërimet. Dhe ne asnjëherë nuk kemi mohuar që, po thomi, tembulli që kemi zbuluar në Apollonit, tembulli e agonotetve. Ai është një realizimi i arkitekturës greke. Por rëndësi ka që kjo arkitekturë me nivel më të lartë u bë në Apolloni, erdhi qytetërimi në Apolloni dhe këtu u përzihe elementi helen me elementin vendas. Po të mos ishin ilirët, vendas nuk u të vishin as grekët. Por puna është që këto qytetërime bashkëjetuan edhe u zhvilluan më tej. Dhe në këtë kuptim e kemi parë. Popullata gjatë periudhës dhe sundimit imperisë romake të madhe, se i ka ndru vendet të kretë, ajo nuk qëndron, por populata kur ka ardhë një pushtet shumë më i fort dhe ai pushtet i ka pru ligjet e vet dhe adetet e veta ku si vjen mu kry jo vetëm rritet e varimit, por edhe si është jeta, se kene një ndryshim të kulturës materiale edhe të jetesës, se është një progres në kulturë dhe në civilizim. Pas konsolidimit të shqiptarve dhe reformave në sistemin juridik të ish Jugoslavis, në vitin 1974, Kosova avancohet në status të autonomis politike me të drejt vetoje në Federatën Jugoslave. Me këtë status të avancuar, shqiptarët do të duhej të kompenzonin humbjet, prapambetjet në shumë aspektet tjera shoqërore që ishin shkaktuar si rezultati represionit ndaj tyre. Unë pata fatin e madh që nga viti 74 deri në 1974 deri në 78 të jap ligjëratat e arkeologjisë në Universitetin e Prishtinës. Edhe ne shkonim dy herë në vit, nga një herë në semestr, edhe leksionet i bënim gjithë javën, do me thënë, na i pesh një javë, edhe për të bërë 2 orë, 3 orë çdo ditë për të realizuar programin mësimor. Në orën unë i për arkeologi, naturisht ka arkeologi lire, auditori, jo, amfiteatri, mush e shplot, nuk ishte vënde, dhe projektimin që bëja diapozitivat nga Shqipëria, ishte një emocion një herë zakonshme. Është vështirë të tërkush. Mali i studentëve për të parë kulturën i lirë e Shqipërinë ishte pazëvendësueshëm. Në epizodet e ardhshme të dokumentarit Historia e Kosovës do të ndiqni origjina e Shqipes, di albanische Sprache, weder mit der illyrischen Sprache noch mit der thrakischen Sprache verwandt ist. Bizanti dhe impakti i tij në Kosovë. Shenmëria Peribletës është një kishë e ndërtuar në vitin 1295 nga tetriorhi i Bizantit Progon Zguri. Beteja e Kosovës dhe ardhja e turqëve në Ballkan. Nis ekspansioni i perandërisë Osmane. Padişah için hilafet penahi kullanılır. Halifeliği koruyucu.
Shqiptarët ishin edhe elitar, ishin në Konstantinopol, ishin ke obori, ishin ke I madhe, ishin ke sultani. Filloi me luftat balkanike në vitin 1913, për të vazhduar edhe pas mbarimit të luftës parë botërore. Ndërsa në Kosovë situata ndryshonte më shpejt. Kosova u zhvillua më shpejt edhe me universiteti, një lloj vetë kombëtare ekskluzivisht në televizionin publik të Kosovës.